Dhe bëhet fjalë me plerat në të cilat në firë e zhvon flaka dhe duket se kemi të bëjmë një katastrofë mjedisore në fakt atje. E kemi mbas krave të mi, unë do të jem për pak edhe me kolegun Kristaq Thano për ta parë situatën. Duket në këto momente edhe nga vështirësia në raportim. Kristaq, të përshëndes, çfarë po ndodh atje? Përshëndetje. Atëherë ne në momentin që po flasim jemi shumë afër fushës së mbetjeve urbane, e cila do të ka qysh ditën e djeshme që është përfshirë nga flakët, ende vazhdon dhe sot dhe aktualisht ne jemi këtu në rrugën kryesore, rrugën nacionale në vendin e qytetit Mbështar, i cili domethënë nga Tiranë Fier, pra është një rrugë shumë kyçe kryesore ku kalojnë qindra mijë domethënë në ditë. Ka rruga para pak sekondash ka qenë e mbytur nga tymi dhe nuk shikohet se dot. Pra ende vazhdon një shqetësim domethënë mjaft problem mjaft me probleme për sa i përket domethënë kësaj fushë e cila edhe pse po punohet me intensitet, po punohet në kushte mjaft të vështira, ende vazhdon domethënë tymi domethënë dhe zjarri të kaloj domethënë caket e kësaj fushe. Sidomos era është ajo që i lëvizë në çdo drejtim tymin e kësaj zjarri. Pra është një situatë mjaft alarmante, po punohet nga punonjësit e bashkisë, po punohet edhe nga zjarfikësit, por deri tani domethënë zjarri dhe tymi vazhdon të jetë mjaft shqetësues dhe alarmant. Unë disa punëtorë që nuk deshën të pronësoheshin, janë shprehur se kjo situatë mund të largohet vetëm nëse nga ajri nëse vjen në një helikopter, një mjet i cili mund të hedhë ujë nga ajri që mund të shuhet zjarri, por në këtë kushte. Po, Kristaq, për çfarë sipërfaqe bëhet fjalë? Për çfarë sipërfaqe bëhet fjalë dhe ku është fikse vendi ku po ndodh kjo katastrofë që të sill një qytet me pamje të tilla? Sigurisht temperaturat sot janë 42 mos më shumë, pra 42 gradë, dhe kjo nuk është ndikon mirë edhe tek qytetarët. Tani po është këtu është një fusha e mbetjeve urbane të qytetit Fiejt, është rreth 6 hektar, një sfaqje që gojja e madhe, edhe pse është punuar nga punonjësit e bashkisë të shërbimit komunal, është punuar për të imbuluar me dhe këto plera që vinë nga qyteti, përse i domethënë zjarri domethënë dje ka përfshirë të gjithë të sipërfaqe, që ende domethënë është në ndikimin e zjarrit dhe tymit. Pra, është e vështirë, e theksohet më pak, është e vështirë të punosh në këto kushte, temperaturat e larta dhe temperaturat e larta vijnë edhe nga atmosfera, ashtu edhe nga mbetjet që po ndiqen në këto çaste. Pra është shumë e vështirë që ky zjarr të fiket. Ideja është ne të kuptojmë së bashku si po punohet dhe kush janë strukturat përgjegjëse dhe çfarë na thuhet në rrugë zyrtare. Sigurisht mund të ketë ndoshta edhe hetime apo diçka më shumë. Tani po nuk mund të themi diçka zyrtare, pasi edhe policia edhe bashkia nuk ka dalë me diçka zyrtare që kush janë shkaqet e këtij zjarri, por kam mendimin se nga zjarri mund të jetë shkaktuar edhe nga mbetjet e shisheve të qelta, të cilat nga rrezet e diellit nga temperaturat e larta ato kanë reflektuar dhe kanë marrë flakë ku janë qëndruar në plera. Pra mund të jetë shkaku një skak ose shishet plastike të cilat dikur kanë qenë mbushura me lënë djegëse dhe sot duke qenë temperaturë shumë të larta kanë shpërthyer. Pra këto janë mendime të ndryshme, jo zyrtare, kuptohet. Presim një burim zyrtar nga policia se çfarë do të thotë policia për të zjarr, i cili është me drejtë është një ndotë tani aktualisht që po flasim, mezi po flasim edhe nga tymi që ka shpërndarë.
E kuptoj. Pra nuk dihet çka ku. E kuptoj. Ndërkohë a ka patur Kristaj, të lutem, e di që jeni në vështirësi, po më lejo ta trajtoj siç duhet, se është një çështje e ndjeshme, nëse mundesh edhe pak. A ka patur probleme si historia e mbetjeve atje? Dhe a ka patur probleme me mbledhjen, pastrimin dhe pastaj depozitimin, azgjësimin e tyre, si është ky zinxhir, si ka funksionuar? Atë kjo fush e mbetjes urbane, kuptuat është bashkisë Fjejt, që i mbledh gjithë mbetet urbane të jo vetëm Fjejt, po edhe të zonave të tjera. Pra, kjo është mbetje kryesore e cila her pas here duke parë se kjo fush mbushet me plera, bashkia ka sistemuar gjërat duke hedhur dhe duke instaluar këtë zjarr, të më fal, të plera, duke instaluar edhe. Por tani pritet që të filloj impianti. Ka vite Kristaj, sipas informacioneve që ka. Ka vite që fusha e plerave ose via e ngjallës që njihni në Fier grumbullon dhe djeg mbeturinat që mblidhen gjatë ditës nga qyteti, apo jo, kshu jemi. Kjo është ajo se çfarë ka ndodhur. Dhe tashmë asaj ti është vënë. Nuk është e vërtetë që jo, nuk është e vërtetë që unë jam vetë nga qyteti i Fier dhe nuk di, domethënë që flaka të vjet vetë. Në persona, nuk e di, nuk e them se ma përsipër, sepse zjarët nështë e tira janë djetë, nuk e nga persona të tjetë mbledhin, nuk e në kanache ose hekura për skrap për të shqidur, her të tira. Sot, këto ditë dhije dhe sot, nuk dhijet akoma shka ku këtë zjarit. Pra nuk e them, akoma s'ka burim rezultate në një informacion për shka ku në zjarit. Po, jemi drejtuar kryetarit të bashkisë për parë se çfarë realisht ka ndodhur, se që taksat e fjerakëve mblidhen dhe duhet të bëhet pra qytetarëve atje dhe duhet bëhet sipas rregullave, kjo është e qartë. Dhe nuk kam pse gjende në këtë lloj situate, por çfarë ndodh, çfarë kanë thënë në rrugë zyrtare nga bashkia? Pse jemi në këto kushte? Tani dihet e thash pak më parë, dihet që po është një impiant. Impiant i cili do të punojë këto mbetje, është gati për të gati domun për të marrë ato plerat që të çon direkt tek ky impiant, por nuk e di arsyen pse nuk ka filluar, por ndërkohë bashkia e Fjerit së bashku me punëtorët aktualisht në këtë ambient mjaft të vështirë, një ambient mjaft domethënë mbyth. Ja pikërisht ko flasim tani nuk mund të flasim dot për arsye të tymit. Po të përshëndes, të përshëndes Kristaj. Edhe rruga është bllokuar, rruga nacionale është bllokuar nga tymi. Pra këtu lëvizin makina dhe këtu domethënë duhet patjetër që është një mjegullaj e pa patë në njërë. Dhe gjithë të qytetin e Fjerit besoj? Po, është e rrëtë 3 km lakë, do më të në qytetin e Fjerit, duke në edhe basat e tymit. Në ajre. E kuptoj. Falimderit Kristaj, që të lutem, e ndjekim gjatë ditës e sot, më ndoshtë atë duke parë intervistat, të gjithë së bashku dhe qëfar thonë banorët, qëfar thonë qytetarët, aty ku është ajo fush, pra ku kemi këto mbeturina, ne do të shohim se sa afër janë banesat dhe qëfar thonë bizneset, apo ku është zona më afër të populluar, si ndjen ata nga kjo situatë, dhe të lutem në rrugë zyrtare, mësojmë diçka edhe nga bashkia, cilën ne do të atentojmë gjatë ditës së sotme, pra në rrugë zyrtare apo në telefon, për të marrë një shpjegim, përse Fieri sot është në këtë lloj situate, ku ne kemi djegjen e mbeturinave. Se unë me pashtë nga largë është e këtu në të fushë e mbetjeve. Po, djegjen pra të fushë e mbetjeve, djegjen e mbeturinave, duke shkaktuar një lloj ndotje, mund të largohesh Kristaj, ndërkohë, unë të falenderoj.